Këndëru a shiku a stërë të izvazhdojmë tutje me pjesën e tretë të emisionit 104.1 me Musafirin në studio. Për sotë kam tëftuar Enes Brveniku, koleksionues nga Prishtina. Ndëruar, përshëndetje mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe nga ana e juaj. Kështu po njihesh tash në media si koleksionues i Prishtinës vjetër, pse bashkë i Prishtinës? Të di që Kosova është në përgjësi e vjetër. Unë ndoshta jo më shfaqë vetëm koleksionuesi fotografive të Prishtinës vjetër, po e kam edhe një bagazh të fotografive të krejt qyteteve të Kosovës, jo vetëm të Prishtinës, por Maroku, dashnia ndryshe, vazhdo ndryshe punën për Prishtinën, so për fotografi kam të gjitha qyteteve të Kosovës. Të gjitha? Po, të gjitha. Sepse në opinion, është partë për duke, se ku me qenë lokalist pak. Po. Cilë është qëllimi i koleksionimit të këtyre fotografive të shumta që edhe po i shohim në median sociale, disa për tyre po i postojnë, por edhe është një pjesë e madhe që i ke besoj në shtëpi apo banesë, cilat nuk i kemi pa ndoshta ndonjëherë. Kuptohet marakli, mund të themi kështu, pra, sepse ka plot njerëz para teje që e dinë se si ka qenë Prishtina, por që ndoshta nuk kanë ndonjë interesim. Mirë, po është vetëm çështje me Maroku apo ke diçka më shumë për të saj? Përveç Marokut është edhe një farë lloj ndime, qysh ndimë, nëse pyetë, i bjen që mi a rikujtu të vjetërve, të moshuarve, të cilët e kam përjetu Prishtinën e vjetër, mi a rikujtu se qysh ka qenë, dhe rinis me a tregu se qysh ka qenë, sepse aso nuk e kom ditë se qysh ka qenë, po duke pa dita ditës, e kom su për të kalumën e qytetit, dhe kisha me qujtë kom marë mësim prej të kalumës qytetit, sepse kom pas e gabimet të cilat i ka bo, i kam bo qytetarët atëhershëm të qytetit për vendin ku kanë jetu, për rrethinën, për gabimet e politikës, dhe të cilat, gabimet e politikës kisha qujtë, do me thonë, mbylljen e lumenve në Prishtinë, ose rëzimin e monumenteve të vjetra të qytetit, shembull qarshin, tregun, ndërtesave historike, ka pas edhe rëzim të xhamive, të objekteve fetare në vitet 50-ta. Nëse kishim marrë mësim prej këtyn, edhe ne kisha thonë që s'kishim përsërit, se historia e haruar e dim që e përsëritet. Që kjo është qëllimi jam, mos më harru të vjetrën. Kjo, pra, humbja e gjumëve në të kuptimin edhe prishën e xhamive, pas alumenjeve që sigurisht Prishtina do të ishte shumë më e bukur nëse ato elemente do të kishte ka pas qëllime pra politike që kanë qenë me vetë dhjetë bëra këto punë. Se tash pas lufte është biznesi që po e prish, jo vetëm Prishtinën, por se po thuaj se tërë Kosovën, por që kjo mund të ketë ndoshta indikacione politike. Po, politike gjithsesi, po kanë qenë edhe antifetare, besoj, se kanë qenë sistemi komunist. Tjetër, për lumen, tash unë besoj që në qofë se një lum kalon ka Prizreni edhe derdhët aty turizmi që ka na me dy lumen. Kishim pas turizëm dhe është ta më zhvilluar se Prizreni, ose me objekte të ndryshme, jo vetëm vetare, po qka do qofë kulturore. Unë për shumë, kur shkoj në një qytet, sa një parë që pys në Google, është se ku mu i me shku. Dhe me thonë, a ka ndo një lëm, ndo një liqen, ndo një muzej. Diçka që ndo më tërheq, pra. Po, pra, edhe kjo është pytja e parë që e një turist kur vjen në Prishtinë. Unë kur shkoj për shumë me lezu në bibliotekë, unë shoh që njerëz tepër vinë në bibliotekë, e këshyren se çfarë objekti është, sepse për një me është, për dikon nuk është i bukur, po për mua është i bukur biblioteka, si objekt. Unë e shoh që nuk ka shumë guida të shkrume këto letë referencë, apo Doraco ka referencë me tregu se qysh me shëtit Prishtinën, në përmjet fotografive mundona sa do pak mi kontribu kësa i lëmija. Pra përmende bibliotekën, apo gazetari Lindja që është i referencë jo tja se përket historisë Prishtinës, Bajegi Orë përkallon duke shletu.
Këto gazeta, a ka ka shumë gazeta të të ruajnë të arkivuara? Është vërtet. Nevoja për me shku në bibliotekën kombëtare ka qenë se jo mjaftu ndokët me këto fotografi që i këm. Thëjsha se nuk po muj me gjithë më fotografi të vjetra që si kom pa. Sepse i këm shumë fotografi, tash mendova që i erdha të fundi. Merdhe ideja që në bibliotekën kombëtare janë rrujt gazeta e përditshme atëhershme Rilindja. Te Rilindja për çdo ditë ka pas ndonjë lajm se qysh po ndreqet një rrugë, qysh po ndërtohet një objekt, qysh po vendosen semaforat, edhe lajme politike, normalisht. Aty kanë shkrip fotografi të rrugicave, të lagjeve, të rrugve të ndryshme të Prishtinës, edhe e kam bërë një dokumentim me ndërën e padashje, sepse kanë dalë fotografi shumë të mira. Tash, kur përshkoj atë, se përdo të me shku çdo ditë në bibliotek, me shpenzu shumë kohë, sepse aty është shletimi përbuat, kërkimi përbuat në formë manuale, jo automatike që është metë, besoj e arkivës tonë si shtetë, sepse në Austri për shembull arkivën e ki elektronike, në Shqipëri, hiç mos më shku më larg. Kemi ofër Shqipëri. Po, e ke bile në Shqipëri e kam bë arkivën elektronike, jo se kam pas shef, po për shkak nevojës. Çka u kurë nevoja sepse është djeg arkiva e Tiranës, edhe jo ndjek me mira dokumente. Edhe kam pa të nevojshme që duhet me digitalizim. Këpër rëzik edhe të këni. Tash, adin mësë me thirë të keqen, po hadë mësë të menojmë heq ato, po kur vjen dikush me lypë diqka, mësë me lypë tash aty me dit, me orë, me javë, po vetëm me mantë të kërkimit në kompjuter. Apo ke problem që është me gjithë? Unë nuk po kom problem se unë me qatë qëllim kom shku mi shfletu këtë faqet. Po dikush kur vjen për një artikull, për një shambull për e marrë... Për një temë caktume. Po, për një temë caktume, aj e ka problem. Së one, prej fillimin të ja kom qitë vetës shëllimin, me shku me shletu zdo faqe. Po, i shkuon edhe malet, në qëfëse për shambull kisha shku Prishtina, edhe kisha ndalë aty vetë fotografit Prishtinës, se mu përmdalin edhe fotografit të qyteteve tjera. Dhe këto fotografit të qyteteve tjera, kur do të i vje randin me kërkuti edhe me marrë me to? Apo ndoshta, Prishtina është aqë me historit madhe sa që s'ke ku njerë. Duhet me kry njerë Prishtinën. A është gati? Nuk është. Nuk është gati se ka shumë fotografi. Unë i kisha dashtë me bëhe dhe ekspozit për qytetet e tjera, nuk është që nuk kisha dashtë, sepse kom fotografi shumë, po pa dyshim duhet me marrë edhe ndim prej komunave përkatëse, komunave të tyre, dhe më thonë prej drejtorive të kulturës. Unë e po kom probleme drejtorit kulturës të enalje ma me shku të drejtorit tjetë kulturës. Cilë është probleme ju i me drejtorit kulturës në Prishtinë? Po duhet, jënë shumë largë digitalizimit mas pari, si problemi maj i vogël për e quj, dushmi një kata në përzyret e tëne për një përgjigje, për një pytje që e kivu të, dushmi e prit me javë të tëra, për një pytje shumë thjesht, nuk i kthejnë e-mailat, nuk i hapim telefonat, që kam bën një njere që punën të torë në dit, në punë shtetit për i 8 dhere në 4, kur me shku në zyre mi taku ata njerës, se dhe komuna punën këto orë. Shambull, kjo është shambulli ma i tjeshtë, tjetër refuzojnë projekte, shambull mu ma kam refuzu projekte në fundit, jo tash që ma kam refuzu mu e për flasë, po kam shumë edhe dëshmi tjera të cilat kanë marë refuzime pas një arsuetim prej komisionet. Qa projekte të është refuzuar? Më është refuzu projekte për me bu ekspozitën e tretë në Prishtinë, dy herat e kalume më kanë ndihmu komuna, kurse në herën e tretë nuk më është pranu pas një arsuetim, edhe për kunder ankesës që e kombu edhe ankesa më është këthy pas një përgjigja u konë se nuk është e bazuar, kurse unë i këm pas të bazu me gjithçka qoftë në aspektin financiar, apo në aspektin logistik që këm qenë regull me komunën e Prishtinës, po unë nuk këm ndalë, këm e kërku edhe ndim prej instancave tjera qoftë publike apo private për me realizu këtë ekspozitën tem që po e bëj pas një fitim për qytetin e Prishtinës. Sa ka pas interesim dhe sa ka interesim tash për këto ekspozita, me qenë se një pjesë madhe e fotografive po postohen dhe në grupin Prishtina Vjetër, nëse nuk përga bërë. Apo mjaftohen me ato fotografi qytetarët apo përkërkojnë një shka pak ma shumë, do shta me pa me sy më dyshe.
Unë në qofë se flasë në aspektin personal mu më knaqë që gjithë shka fizike ma shumë se elektronike, kur prek diçka është ma ka emocione në ndjesi ma të mira, besoj që nuk mjaftohëm e vetëm me postu në rjetë sociale, po munde me postu njëherë një avë, njëherë mujë, gjdo ditë ndoshta, por ndryshë kur buhet ekspozita, sepse gjatë ekspozitës ti mërësh me buhet dhe bashkëbisedim, me uqmalu ndryshe me njerëz që janë aty, sepse në dy ekspozitat e kaluame që i kom pas, njerëzit pyetshin se qysh ka qenë, qysh u bë kështu, do të thonë pyetje e përgjigje të ndryshme. Besoj që kjo ekspozita në teren janë zënë vendin krejt postimeve në rrjetet sociale që bëhen në aspektin digital. Ato nga çka kemi pa disa për fotografive edhe të grupi pra postojnë ato disa persona që tashmë nuk jetojnë, por që kanë qenë pra ikona të lagja, po mahala, po kafeterive, a pra në gjallë në salgji të këtë tjerët, nëse i shohëmi pra komentet të pëson se një Prishtinës, por i për cilë, pra për në gjallë reagimi për mënej pozitivit mira që po Filan Fisteko, po profesori, po arsimtari ka qenë kështë, pra thjesht po këthen dhe të shumë histori, edhe për historikën e personave që kanë kontribuën atë lagjën, atë shushni, si njerëz apo burrat mirë, njëkohësisht ato lokale që një pjesë e madhe apo dyqane janë më hiç. Padyshim që njerëzit çmallen kur e shohin fotografitë e vjetra, kryesisht të çmallen ata që nuk jetojnë në Prishtinë, sepse ne që jetojmë në Prishtinë e shohim çdo ditë. I kemi edhe familjen afër, gjatë bisedës njeri mundet edhe me uqmall për të kaliumin e tyre, kurse mërgjimtarë të cilët jetojnë jashtë që ka shumë Prishtinas, cilët kanë dalë nga janë largu ose kanë ikë në vendet e jashtme, në vitet 50 a mas shumëti, në Turqi kryesisht, çmallen shumë në rrjetet sociale, sepse aty i kemi ne statistikat të cilat mundemi me pase për i cilit shtet ka reagu në komente ose në pëlqime, ku dominon Evropa, Gjermania, Zvicra dhe Turqia, komentet e tyre janë të atashme dhe vrejt që edhe ata pëshmallën, duke i kujtu mahalat e tyre, se edhe ata i kam pas shtëpit dikurë në Prishtinë, duke shtru pytje, duke marë përgjigje, jo prej adminit, jo prej meje, po edhe prej shikuzve tjerë. Kjo tani e bën një farloj interaktiviteti shumë të mirë ndërmjet mërgjimtarve edhe atyre që jetojnë Prishtinë. Kush e prishi Prishtinën e vjetër? Prishtinën e vjetër... Po flasim edhe nga pas lukte, sepse edhe deri vënd ka pasë, edhe ndë ka pra diçka nga historia, por që vazhdimisht dalë nga dalë po prishet. Ndoshta nuk do në diskutim që politika po se po, po edhe qytetartë. Unë e menoj që pa dyshim edhe vetë ne qytetartë, sepse pas luftës të fundit, ndërtimet, paleje, kush i ka bo? I ka mbo qytetartë, na vetë. Lument edhe pse jo në byllë njona pak ma eret tjetra në të dhetat, po në gjatë shfletimit të rilindjes, e komësu arsujen pse është në byllë lume. Lument janë byllë përshka këtë papastërtis të cilët e ka mbo qytetartë. Kanë hedhë për shamun hirin, e kanë hedhë këto bërlogun e shtëpis vetë, i kanë hedhë qka do qofte pa poster, e kanë hedhë në ljumë. Kanë posi adres të... Të destinimit të mbeturinave. Jom shoku me një lajmë të cilin e kom ledzu në Rilindja, po Rilindje, e kom po një fotografi në jem të cilin e ka lonë një nanë fmine vetë të posa lindur në ljumë. Pse? Nuk e, përshka këtë ndoshta pa mundësis ekonomike, nuk e di, po e kom një fotografi ku shiet një fosh një posalindër në ofër lume, do më thonë e ka lona dhe ka ikë, sepse me siguri nuk ka mujtë me nuk kujdes për të. Do më thonë, arsyja pse është mbyllë, janë mbyllë lument, është papas të tërtia që është bë nga qytetartë. Ndërtimet pse këto që jënë bo pas luftës, jënë bo ndërtime pa leje me ndihmën e qytetarëve kisha mujtë me qujtë, politike kisha thonë këto rëzimin e objekteve, këto historike, këto janë të sistemit komunal, të atëhershëm përshka këtë pakujdesive tyre dhe intereset të tyre që me rëzu përshambull një objekt fetar e me hapë një biznes.
e me fitu prej tatimeve komuna. Kështu që mendoj edhe politika, edhe qytetarët. Por se edhe qytetarët vazhdimisht po i shesin shtëpit e tyre për një, 2, 3, 4 banesa sa po i ofruan këtë rast biznesi privat. Pra nëse dëshirojnë të jenë fanatik, me rujt shpin e babës, apo gjyshet mundën me rujt. Në fakt të ka vlerë më shumë se sa po, ndërtesën po, nuk është gjithmonë komoditeti, por nga njerë edhe qysh po të servohet, sepse në qëfë se shpia jo të është këtu, edhe për rreth kitë për bunë banesa, atë edhe ti për buët paqare që edhe ti me vlonë shtëpin për banes. Dhe më thonë nuk besoj që gjithmonë e japin njerëzit me qefë. Po, korasë që imponohet. Po, ju imponohet për shkak që po hapën bizneset, po buët pluhën ma i madhë, po ka dhe në parkingje shumë ma... Po që ka raste, nësë që edhe kanë vendosë ashtu me jetu, mërënda hijeve të ndërtisa, po që s'ka shqit. Po, unë jam pëjtyrë nëse mjerë rasti nesër, ma nesër, nuk e dhe është tim. Po, kjo është e mirë, sepse në fakt, do shta mundë është pasë një jetë pak ma vështirë, që, si që thotë popull, pra nuk bje dili për mi kry heq, mirë po e runë atë shtëpi vjetër, prindi dhe po... Për jetime që nuk ndrohen. Nuk ndrohen. Prishtina pra është e vjetër kuptohet para neshe, para shumë gjeneratave, por tash, vazhdimisht që tash është të ndërtua dhe vetë personalisht e mbaj men Prishtinë pak më vjetër 2001, 2002, 2003 dhe sot, pra vazhdimisht po ndryshon. A ka dhe tjerë shok tuaj që po punojnë këtë drejtim me rujt fotografit, sepse kjo ruajtja fotografive apo edhe Prishtinës e vjetër po ka ndikim. Me qenë se dhe mediat, sa do pak, për japin hapsir, por edhe bad nëse mund me thangë që kështë të me që nëlej presionin, do është ta që më interesua të tjertë, që ka dalë se pas ka një Prishtinë vjetër, po da është ka me rujt një lagje, një vend, një shtëpi e kështë më rrallë. Ka interesim për tjera, po je vetë me do është ta që ke këtë zelë që më i të punës, me vullnet, me ba pas një kosto ekonomike që mund më bështet dukosht. Po, prej shesnis, tem, të ngusht edhe të gjerë, nuk e kom dikon, ose edhe pej familjes, nuk e kom dikon që merët me ruajtjen e fotografive të vjetërat Prishtinës, kurse unë e mujë me thonë me bindje shumë të madhe që prej që e kom, jo e kom formu, po kom marë pjesë në faqen Prishtina e vjetër, është pasuru, i gjithë rjeti social me fotografi të vjetra të Prishtinës, edhe jo në hapë masat qasaj faqes, edhe shumë grupet të tjera për me postu fotografi të tila. Dhe më thonë, unë mendoj që puna jem bashkë me një kolegë tjetër që ka qenë në atë faqe, ka qenë sensibilizuse edhe për personat tjerë, të cilat nuk i kam njoftë për me hapë faqe dhe grupet të tjera, për me bu një koncept të tilë, për me postu fotografit vjetrat Prishtinës, me sensibilizu njerëzit e tjerë për me rujt fotografi, arkivimin, punimin digital, sepse nuk ka pas shumë, se që tash po ka shumë, për punimi i fotografive, sepse vetëm i kanë postu atër, shamu për e ma një foto të qytetit, e kanë postu bardhëzi. Tash që ka përbohet, po e marrin qatë fotografi, po e japin një ngjyrë që përbohet tash shumë shpesh, po e bën gjithë se cili në antë programeve telefonike, aplikacioneve, po e merë fotografin, po e japin ngjyrat edhe tash po e postan. Do me thonë një bardhëzi, po me ngjyrat të cilet po e heshen ma mirë. Po heshen më shumë. Më shumë. Ku është dhe më tani Prishtina se përket arkivimit të fotografive, si pas josh? Ju i keni disa, tjerë the, pra nuk njëfri di kanë që mundet me rujtë edhe pse, pra se cili, po ka diçka me pusu të grupi, apo të këfaqa, pra po i bje që ka njerëz në përshtepi fotografi, por që duhet pas për asu që gjeneralta vjetër, pra nuk do t'jitoj gjithë, dhe me ndrimin gjeneraltave mund të ndrohet pas taj edhe sigurisht fotografi do t'i ikin bashkë me ta. Unë mendoj që fotografi ka shumë, për dokumentimi është i pakt. Përveç dokumentimit neve na nevojitet, si po flasi interes nacional, na vyn edhe digitalizimi i dhënave, digitalizimi i fotografive. A ka ndonjë nisë mëse për këtë soj? Të pak të në që shëm interesu, ka pas prej viti 2005 me digitalizu gazetën Rilindja, po ka dështu. Ndoshta i kom informatat gabim, është informate pa verifikume, po i kom pyte njerëzit të cilat jonë marë me këtë punë, ka dështu digitalizimi i Rilindjes, pastaj ka fillu prapë edhe është në një fazë të ripërpunimit. Po digitalizimi nuk kryet vetëm me një gazetë, as me 10 gazeta. Digitalizimi duhet me qenë kudo, në institucione publike, private, sepse tash gjithë shka po pret njëri mu qasë ma letë,
në dokumente. Të digitalizimi bën që kjo pjesë, dhe më thonë, sepse ti mund është me pas një fotografi në arkivën tone, po mësë me pa dikush tjetër. Me anë të digitalizimit, kësh mu arrit që kjo, që gjithdo fotografi mu digitalizu te për letë edhe me pas një arkiv shtetërore, të cilë gjithdo njëri mundet me arkivu aty në anë të normal të disa protokolleve, se jo gjithkush me mujtë me... Kanë kosto po këto projekte? Po përderi sa e merë përsi për shteti këta, atëherë për shteti nuk është kur gjëkja. Për në që fëse fillojnë tash njerëzit oje qëtë personat fizik apo bizneset, atëherë bëhet... Kamu kam problem. Kamu kam problem, sepse bëhet një kosto e lartë për qytetarin. Unë mendoj që në që fëse e merë përsi për shteti, që shë e thamë edhe ma herët, heq ma lakë se shteti Shqipëris, besoj që ishbo kjo, sepse është interes nacional. Interesi shtetit ton, mund digitalizu, ishbo ma lehtë, edhe ma lirë, për qytetare. A ju ka kontaktu dikush për e nivellit lokal apo qëndror për këto fotografi që po i keni dhe po i përpostoni dhe farekisht një merakli i përshinës e vjetër? Mu le që s'po më thiren edhe po më pengojnë me punu, se që shtash edhe ma herët. Unë tash të flasim me fakte, unë nuk di dikush që bën do një iri, sepse projektet në komun bën për mi stimulu, rinim për me bu projektet të tila. Unë nuk di që tash këtë drejtim hente drejtimi i trashëgimis kulturore. Në thirjet e tyre publike bojnë që duhet me sensibilizu popullin për trashëgimi kulturore me rujt dvjetrën, a këndej nuk po e përkrahin një projekt që ndihmon trashëgimin kulturore. Do të thonë, sipas meje këta po pengojnë në zhvillimin e këtij, sepse di raste të cilat kanë aplikuar për disa projekte, por nuk janë realizuar asnjëherë. Ose janë aplikuar disa projekte, por kur asnjëherë nuk është treguar që Komuna e Prishtinës është mbështetëse për atë projekt. Besoj që këto janë sene që shkojnë pak me të ngjofshëm që shtojmë na, me intervenca në komunë. S'po mundi me bo intervenca, jo? Po, unë edhe me pas intervenca nuk bëj se nuk jam mësu ashtu me bo. Du me bo, aden, më anë të protokolleve, më anë të sistemit që shëllyp regulloria dhe ligje. Edhe pse është ndru pushteti në Prishtinë? Unë nuk prefaj se kërkon, po veç po du me tregu se që shëm faktet në teren. Sepse mu, po që kjo komunë më kanë dimu edhe dyherë. 2021-ën edhe 2020-ën. Jo, tash atëherë kanë qenë të mirë, tash keqë. Po veç po du me të regu që faktet janë këto. Qka di jo ne po du me kaldu që nuk më kanë të regu për shambu pëse nuk po të nimojmë ty. Ose nuk më kanë të regu, nuk i kanë të regu tjerëve pëse po i nimojmë këtyre edhe pëse e kanë gabim. Menoj që këto janë faktet që po shien, po ja që nuk po jezojnë vendin e tyre duhur. Po të meritu. Jemi në rakhlirë për shines vjetër. Ke fotografi shumë në shtëpi, ke gjërat vjetra në shtëpi, apo vesh për Prishtinë i fiksum më shumë? Fotografi dvjetra, jo vesh Prishtinës, po apo qka dhe shumë? Përgjeshme, po. Po, kom fotografi familjare, të shoqnisë shumë, kështu fizike, që janë në letër, kom në shtëpi shumë. Edhe prej aty të më ka ardhë kjo interesim, sepse duke shfletu fotografit e kom po një fotografi të lagjës edhe prej aty. Më ka lindë kjo interesim. Jo vetëm fotografi, po qka do që ka të dvjetër, liber, ndo një fletore, ndo një diqka vazo, që ka përdi, e vjetër më pëlqenë, më bën një, s'po di që ka me thonë, një energji më jep, e tani e une këto e kom përcjell vetëm të fotografit e Prishtinës. Enes, po të njohëm si koleksionu se fotografive të Prishtinës, se vjetër, që ka banë e një si jashtë kësaj punës. Po. Se vazhdimisht për e thoni, por e dim që nuk pra nuk keni mbështetje asë nga nivelli lokale asë qëndror, që shqeta një vla. Po, jo, këta one nuk e kam profesion. Sepse audienca ose një pjesë edhe si shoshni një fime si para gjukos do të ketë mendime ndryshme për unë që të kujetëm të fotografisë. Në fakt, sot është probleme e tu për e fotografisë, së dhe mos ma të shka mirë në jo. Shumë profesione dhe më thonë janë cilat janë të papërballueshme për kushtet në Kosovë, dush me punu dy punë, po jo, kjo është vetëm hobi, e imja dhe më thonë, merëna vetëm në kohë të lirë, unë jam me duke e përfundu masterin në matematikë, pra jam mësimdhënës i matematikës, dhe në momentin që përfundoj shpresoj vitin tjetër masterin, shpresoj më punësu dikon në një institucion publik të arsimit, momentalisht merëna me kurse
të matematikës. Pra, matematika me fotografinë e vjetër... Po, nuk po lidhen fare. Shumë larg janë. Nuk janë historian. Po, marak. Marak, dikush është marak li në kerë, po këni është jurist. Pa, ta është edhe mos në këtë kohë ko, është... Që është është bojë edhe që me qenë... Po, duhet në qenë një e të regove që ka ende fotografi që duhet me i pas për Prishtinën e vjetër. Tek Relindja apo tek biblioteka që lexon për fotografi që duhen i fotografojnë me telefon. Po. Ke drejt me marrë gazetën me skanu, që me pas fotografin pak më original, sepse normal që pasaj ndryshon cilësia dhe... Për shkak që nuk i ka kushtet biblioteka kombëtare vetë pajisit me skenu, atëherë lejohet, nuk po e them unë, po ata e thonë, që lejohet me i fotografu ose me i skenu fotografi ti me mundësi tua vetanake. Kjo për arsye se qysh tash nuk i kam pajisjet e veta, por edhe nuk lejohet nxjerrja e dokumenteve nga biblioteka jashtë saj. Sepse për shembull e kemi një rast të konkret, është arkiva shtetërore e Kosovës që gjendet te Fakulteti Teknik, ata e kanë pajisjet. I kanë pajisjet për me skenu, aty të lejohet domethënë me skenu me pajisje profesionale, po nuk të lejohet me fotografu. Tash domethënë kur të po japin ata mundësi normal që kanë drejt me thonë që nuk i drejt me fotografu. Tek Lument, a dirë ku kanë qenë Prishtinë, qëfar pjesë të Prishtinës? Ata, Prishtina ka pasë dy lumen, lumen Prishtina dhe lumen Velusha. Të dytë jënë taku në stadiumin e Prishtinës, në pjesën veri perandimore të saj. Stadiumi të? Po, stadiumi Prishtinës. Po, po, po. Bashku është sot ansambli Shota, që atë jënë taku, bile është një farë një farë s'po di çu më thon si teneqe që vret se që aty ka kalu uje, kurse rri edhe ne kam pas një ona në lagjën Topane, Prishtina, do të thon lumi Prishtina ka pas rri edhe në lagjën Topane, në lagjën e që i kanë thon Malla e Shkrumave, te xhamia Jusuf Çelebio, ka qenë Prishtina, kanë quajtur Mahalla e Rekës, kurse lumi Vellusha ka qenë, ka kalu prej teatrit te katër lullat, që besoj lagjën e katër lullave e njohin krejt. Po, ka kalu prej mallës katër lullave, ka vazhdu ka shtëpia e Bajram Kelmendit, ka shku te mahalla e Çeklikut, ka vazhdu deri në Gërmi. Pra, pas kanë qenë mu në zemën e Prishtinës. Në zemën e Prishtinës, edhe mujna me thonë që kjo është arsye që shtëpit jo ndërtu ofert lumejve. Përshkak që dije se shtëpit gjithmonë ndërtohen përshkak të nevojës afër rrjedhave të ujit. Po te vetëniku po thuhet që ka pasur shumë ndryshime dikur dhe sot. Madje edhe nga fotografit që disa që kemi parë tek aty tek në Facebook, pra u ndryshim ja zonisht i madh. Vetëniku për shkak të zhvillimit urbanistik që u bë pas luftës, u bë një ndryshim drastik i asaj lagje. Çka e karakterizon atë lagje është që emri i saj, Veternik, rrjedh prej fjales vetar, është ose sërbisht ose macedonisht, tash s'po më kujtohet sakt, që do më thonë ere fort, frym. E Veterniku e dim që është, ka qenë atërë se tash jo, ka qenë do më thonë drejtë dhe ka mujtë me fry, një frym shumë e madhe. Do më thonë, gjdo e mërë në asocion që ka pas një burim që e ka karakterizuat dhe. Veterniku ka ndryshu shumë përshkak që hiq ma larkë, me njerë mas lufte, kur ke zbrit me vetur prej Veternikut, e ki pa krejt livadh. Qoftë në anën e majtë, qoftë në anën e djathë. Po tash përshka këtë mbi popullimit të Prishtinës, ka linë nevoja që me pas shumë ndërtesa, shumë vendbanime, edhe janë ndërtu shumë banesa, që po vazhdojnë halo edhe deri të pëjedima i që është qendra trektare shumë e madhe, deri aty po vazhdojnë ndërtesat dhe mbra pasaj që tash u kriju një, u formu një lagje e re që po quhet Prishtina e re. Pra, nuk është vetëm Veterniku, po thuaj se çdo lagje. Pra, në Veternik s'ka më tas çdo diçka nga vjetra. Vetëm rruga më i më thon, edhe ajo është zgjeru, se atëherë ka qenë vetëm dy korsishe. Tash është bërë ndonjë 4x4, është zgjenu, kurse ajo pjercia është gjithë e njëjtë. Pjercia e rrugës, kurse ndërtesat, infrastruktura, mujna me thonë që ka ndryshu drastikisht. Po këthejmë pak
këtu në qendër të Prishtinës tek xhamit dhe monumentet kulturore, një pjesë e madhe pra ekzistojnë. Janë. Po. Por një pjesë e vogël janë dëmtuar ose nëse mund të them që janë azhësuar, sepse ka gjurmë, për shkak se është tek sheshi aty, pra janë fatet këto gjurmët e xhamisë. Për shkak të çeshmës. Për shkak të çeshmës dhe njëkohësisht edhe disa fotografi që ka bën kampane. Po, po të asaj xhamia. Po, po, ajo xhami u quajtë xhamia Llokaqit. Ka qenë mu në anën e djathtë të teatrit kombëtar, ku është sot hoteli Swiss Diamond. Ajo xhami është rënëu në vitin 1953 për shkak të regjimit atëherë komunist, kanë thonë të arzojmë të vjetrën, të ndërtojmë të rinë, e kanë rëzu edhe xhamin e Llokaqit, e kanë rëzu edhe sinagogën, edhe kishën e stokajve. Pra, tri objekte fetare të cilët janë gjindë në shesh. I kanë rëzu, one nuk po më kujtohet që është dëmtu, kështu më dëmtu po, po më rëzu, më do këtë është vetëm kjo xhami, kurse dëmtime kemi të shumë xhamiave të vjetra të Prishtinës, të cilat tash po renovohen me ndihmën e institucioneve të ndryshme, njëna prej tyre është më do këtë, jo më do këtë, po, po, Tika, Tika po. Që ka bo të fundit këtë xhamine Qarshisë dhe ka bo xhamine të Pirnozi, që e thëjmë të Cëla është lagja ma e vjetër? Lagja ma e vjetër është që ajo pjesa ku është pjesa e tri xhamive, vazhdon të pjesa e kacalarve, pjesa e katrëllullave dhe Tophania. Këto, në më thonë, kjo rethina. Kjo është, këto janë që pjesë është ma e vjetra. Po, po, po. Që e tëra pëthu se kanë ndryshuar shumë krasën në fotografi që janë, që kanë qenë dikur. Xhamit e gjistojnë, po, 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 rrugët, për shamull, po. Lagjan përgjithësi ndryshimi ka disa shtëpi të cilat i kanë qëndru viteve, ka një shtëpi që e di unë i ka 100 vjet te mahalla e Çeklikut. Tash me tregu me vend lokacion besoj që e di në krejt, po veç po du me tregu që ka shtëpi të cilat e kanë rrujt atë të vetën, tash a e ka mbull me qëllim komuna, a jo nuk e di, po koha është mas mirë të që nga të regan, a kanë murujt tash në vazhdim më ato shtëpi, të cilat i kanë rezistu viteve. Do shta së të ka bo asë kosh këtë pyetje, me qenë si marakli i të vjetrës, e mandej i monumenteve kulturore, fetare, kështë më radhë, a mund është në darmë me menu me qenë Ministri Kulturës, është ta me bodi shka me vendimit e tua dhe me ofzimit administrative që me rujt edhe pak që ato që a mund me mbet dhe e atëherë? Tash a dojnë tjertë me mbo, nuk e di, po ne... Ka nevoj Kosova, po thu se në qdo dikaster me pas njerës cilët janë me të vërtet që punojnë. Po. Që i ruin vlerat. Si në Ministrinë e Kulturës, apo dhe në sport, apo dhe shëndesinë përgjësi. Ky ministri fundi që është i kulturës, unë nuk e një personalisht. Hajrullah Çeku. Po, Hajrullah Çeku i Prizrenit, unë po besoj që është të bo mjaftë për trashëgimin kulturore, se po vret për punës që po e servojnë në rrjetet sociale, po tash të më kishe, masim vete, a kishe dasht me qenë minister, jo, sepse ministri i kulturës përveç punës që e ka me rrujt trashëgimin kulturore, i ka dhe punë pun tjera, të cilat nuk jam punë të cilat unë dimi bo, ose kisha preferu mi bo, po në qoftë, nëse më kishe thonë, diçka për trashëgimi kulturë ndonjë me marrë ndonjë përgjegjësi, po, në shumë dëshirë, sepse një punë kur e merë që i ki marak, ajo nuk është punë për ty, është thjesht një aktivitet ditor. Dhe këtë në fund, ka në Prishtinë ndonjë rrugë kaldërma, si i thonë, që ka me të kupëza, po kupëza dhe thëtë djetra, këtu të pazarja, është edhe po, treja rruga të tregu, po. Rruga të tregu është me kubza, të katërlullat ka ende rrugë me kubza, tjetër lagje për shambull në Topane, di një rrugë që është me kubza, sa do qoftë tashna që kemi qef pak senet e vjetra, aty ku shkërë me bicikl është problem pak, ose nana që jenë me karoc, pak i kam problem, po mirë është me lonë sa për shaj, disa rrugica. Bëto këto pjesë janë që kanë diçka nga vjetra. Po, po, po. Nëse mundemi të qëndrojmë deri në fund. Po, po. Anes, faleminderit që ishe pjesë e këtij misioni, nëse kom harruar se më vetë që është në interes të audiencës, sigurisht e tëra çka flet është në interes, por pak më më intereson të mundesh marrë këtu nëse ju faleminderit shumë. Kisha bërë një thirrje gjithë studentëve dhe rinisë, dhe jo vetëm gjithëve,
për mua antarësu në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës, sepse edhe në kur jo më antarësu aty nuk kom di asgjë pothuajse për arkivat e tyre, po kur jo më antarësu kom pa se janë të pasur dhe pas na nevojë unë për ta, për me lexu, me shfletu, me pa, me mësu, besoj që gjithë studentat të gjejnë veten aty, qoftë për aktivitetet personale të tyre apo profesionale, besoj që gjejnë veten aty, sepse ka me miliona antarësimi është shkollës? Antarësimi është 12 euro për vjet, po besoj që është prapë lirë për një student e lirë më për një njeri që ka punën e vetë. Sukseset të ndërruar shikues kaq për këtë emision, deri takimin tonë të radhës, mirëmbrëmje. Thank you.